Mirë krasnici. Mirë se vjen zoti krasnici. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni këtu. Zhvillimet të reja në 24 orët e fundit, në fakt 48 tash shqetësuese në veriun e Kosovës, ka përpjekje atje për të ndaluar mbajtjen e zgjedhjeve, si ishin nga opozita këto zhvillime, sjelljen e qeverisë Kosovës dhe ajo çfarë ndodhi në Tiranë. Tendencat e Serbisë për ta destabilizu Kosovën në mënyrë veçantë veriun, katër komunat veriore tonat nuk janë treja. Këto tendenca na kanë përcjell prej përfundimit luftës, veçanërisht pas shpalljes së pavarësisë. Në vitet e kaluara ka qenë një çështje, do thoja, e përgjithshme për të trajtuar këto tendenca destabilizuese. Dhe përgjatë viteve ne kemi arritur që jo vetëm të largojmë, të menaxhojmë ato, por edhe të futemi në një proces integrus me serbët banorët Kosovës të këtyre komunave, duke integruar edhe në institucione. Sot e kemi një situatë shumë më problematike, shumë më të brisht. Për fatin që tashmë serbët janë larguar nga institucionet e vendit. Ata janë larguar nga policia, janë larguar nga doganat, janë larguar nga administrata publike, prokurorit, gjykatat e kështu me radhë, dhe sot ka një vakum evident funksionimit institucional të shtetit Kosovës atje. Në anën tjetër, për shkak të tërheqjeve të kryetarëve të komunave dhe mos funksionimit të asambleve, ka qenë domosdoshme shpallja e zgjedhjeve. Këto janë konsekuenca të cilat po i shohim, të veprimeve që kanë ndodhur më herët. Dhe është domosdoshme që të respektohet bazamenti kushtetus i shtetit tonë dhe në këtë rast edhe të mbahen zgjedhjet. Normalisht, mungëzon faktit që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë disa herë ka deklaruar që ka aftësinë, mundësinë, përvojën dhe kapacitetet për të administruar procesin zgjedhor, sepse kjo është puna e tyre. Konsideroj që është e rëndësishme që edhe institucionet tjera në këtë rast parazgjedhësh Ministria e Punëve të Brendshme të ushtroj përgjegjësitë që ka, të ofrojë një ambient sigurt, që kushdo që dëshiron nga qytetarët tonë atje pa dallim të ushtrojë të drejtën për të zgjedhur në këto zgjedhje të cilat tashmë janë certifikuar. Por ajo çfarë po ndje, nuk ka pra asnjë shenjë që do të ketë kushte, sepse zgjedhjet janë në më pak se 2 javë, në 10 ditë në fakt, dhe kishte bombë në zyrën e Komisionit Komunal Zgjedhor. Organet e sigurisë nuk është e qartë nëse mund të ofrojnë sigurinë të vetë komisionerëve, janë më të votuese. Unë kam lexuar sot një deklaratë ministrit të Brendshëm, ku ai tha se kemi kapacitet për të ofruar siguri, dhe unë shpresoj se do të mbetet në qëndrime të njëjta deri në fund, sepse në fund fundit alternativa tjetër është dorëzim para bandave kriminale, është dorëzim para tendencave për ta defunksionalizuar tashmë edhe formalisht dhe totalisht sovranitetin shtetëror në veri të vendit. Kjo është një situatë shumë serioze, normalisht, është dashur që të mendohet me kohë se sekuenca e ngjarjeve do të na sjellë deri në këtë pikë, por tashmë ne jemi në një situatë ku nuk mund të shtyhen zgjedhjet, sepse në kuptimin e kushtetues është e pamundshme. Kushtetuta e Kosovës e parashet që zgjedhjet e jashtëzakonshme pas dorëheqjeve në këtë rast të kryetarëve të komunave duhet të mbahen brenda 45 dite. Ato janë shpallë, tashmë sot janë tërhequr edhe në shorti i numrave që do të kemi në garë të gjithë ne që jemi si parti që jemi certifikuar dhe do të shkojë tutje. Kjo nuk do të thotë që s'ka shqetësim. Përkundrazi, ne jemi shqetësuar shumë nga ngjarjet e djeshme. Si Parti Demokratike e Kosovës ne kemi certifikuar 4 kandidat për kryetar dhe po ashtu kandidat për asamble. Dje kandidatin ton, i cili është njëkohësisht dhe kryetari degës së PDK-s në komunën e Zubin Potokut në Qabër, ka pranuar kërcënime anonime, të cilat e ka denoncuar në polici, dhe normalisht që kërkesa jonë është që institucionet sigurisë të ofrojnë sigurinë për gjithë. Tani, të kjo konferenca ministrit Fesla, ai i ka vlerësuar në veprimet e djeshme terroriste, sulme terroriste, dhe ka thënë që sipas informacionit e të inteligjencës, një pjesë atyre që kanë organizuar këtë sulme në fakt janë ish-pjestarë të policisë së Kosovës. Të tillët që ju zot krasnisë të partia juaj, por thonë që praktikisht i keni integruar duke i bërë pjesë të institucioneve të Kosovës. Unë inkurajoj zotin Sfesla që të kryej obligimet që i ka me kushtetutë dhe me ligj, dhe të zbatoj të gjitha ato përgjegjësi për të zënë
dhe bërë të sjellur para drejtësisë të gjithë pa dallim. Kush do qofshin ata, a kanë qenë, a s'kanë qenë pëlec, unë besoj që ata kanë informata më të sakta dhe nuk do t'i thonin nëse s'kanë një farë vërtetësie. Por këto informata janë mjaftueshme, besoj që ata të kryjnë detyrat e veta shtetërore. Tani, është e qartë se lista serbe, edhe nëse Leon Zgjedhët nuk do të marrë pjesë, është në pyetje legjitimiteti i këtyre zgjedhjeve, jo legaliteti natyrisht, por legjitimiteti i tyre, përderisa nuk garon partia e cila zakonisht fiton shumicën e zgjedhjeve. Tani, është e pamenduar, apo jo, që një shqiptar të jetë kryetari i Zbimit Botokut, ose i Zveçanit, pra që një kandidati i PDK-s të udhëheqë me komunat cilat janë 95% serbe? Unë mendoj që në kuptimin formal, teorik, s'duhet jetë e pamenduar, sepse në një situatë hipotetike mund të ketë votën edhe të qytetarëve të përkasisë tjetër etnike. Ajo që ne tash e kemi për obligim për ta trajtuar dhe për çka duhet jemi prekupuar është mbarvojtja sistemi e procesit zgjedhor. Më pas, varësisht edhe nga dalja, pjesëmarrja në zgjedhje, varësisht edhe nga elementet e tjera, duhet menduhet pastaj për legitimitetin. Ne kemi pas situata të ngjashme edhe të kaluar. Nëse zgaboj në vitin 2009, ndoshta në vitin 2007, ku ka pasur një pjesëmarrje të ulët dhe ka pasur mos pjesëmarrje të partive nga komunitet që përfaqësojnë komunitetin serb, dhe ka pasur pastaj vendime nga organet e tjera përgjegjëse për legjitimitetin apo jo. Por në këtë moment duke hamendsuar se çka mund të ndodhë, unë besoj që vetëm sa komplikojmë situatën edhe ashtu të komplikuar. Ambasadori Hovenjere tha që aktualisht nuk ka kushte për të mbajtur këto zgjedhje më 18 orë. Nëse vjen kërkesa e ambasadorit amerikan e Quintit që zgjedhje të shtyhen, a do ta përkranit qeverinë në një vendim të mundshëm që të shtyhet zgjedhje? Deklarata e zotit Hovenjere është ajo shpreh shqetësimin që po e shprehim edhe ne. Pra që sot duke u nisur nga zhvillimet e djeshme, duket që s'ka kushte të sigurisë dhe kjo është kërkesa ime që Ministria e Punëve të Mbrojtshme ti garantoj kushtet e sigurisë. Dhe po lidhem pra edhe një herë me deklaratën që besoj është bonamën qeverisë që ka kapacitete për t'i ofruar këto kushte, andaj unë besoj që ky shqetësim hiqet nëse qeveria e zotit Kurti e garanton sigurinë sepse ka obligim kushtetues. Ne po flasim për territor të Kosovës, po flasim për komuna cilat kanë pasur zgjedhje vite pas vitesh. Alternativa tjera janë problematike dhe do të na shpjeni në një situatë shumë panjora. Por për ta thosur sërish ambasadorin më njëherë, më me rëndësi është jeta e njerëzve. Jeta e gjithë kosovarëve, a ja vlen të rrezikohen jeta e njerëzve sa për të përmbushur obligimin kushtetues për të pasur zgjedhje? Unë nuk kam informacione se ka rrezik për jetat njerëzve, sepse jeta njerëzve djeshe në rrezik, zoti. Jetat njerëzve janë shumë transhishme, janë gjithmonë prioritet. Çdo jetë njerëzore duhet ruhet sepse është prioritet i çdo gjëje. Por që, siç ka thënë edhe kryeministri, ambasadori i Amerikës ka me siguri informata më shumë edhe se ai. Besoj që ka informata më shumë se ne. Unë nuk e di a ka apo jo rrezik për një përshkallëzim të situatës e tillë, por për këtë arsye besoj që janë organet e rendit të sigurisë që duhet ta thonë fjalën e vet, të thonë a janë të afta apo janë të pa afta. A kanë heqë dorë pej veriut të Kosovës apo do të jenë aty për ta garantuar suverenitetin e vendit. A vëdhoni që gjithë kjo situatë në veri e tensionuar në fakt është pasoi vendimet e qeverisë së Kosovës, ideja me targa, shtyrja e vendimit, sepse sa do dalin nga institucionet, sepse nuk kishte në atë kohë përkushtim të qeverisë që do të shtyja fatin për target. Kjo sekvenca e veprimeve dhe vendimeve në ka sjell deri këtu, pra prej më shtyrjes së afatit të targa. Tani, situatën aty nuk po e sjell qeveria, po e sjellin instrumentet e shtetit sërb. Ne dim se bandat ekzistojnë atje dhe kanë një instrumentalizim nga shtetit sërb. Por problemi është se sikur të kishte një qasje tjetër, një koordinim me partnerë ndërkombëtar, sikur të dëgjoheshin Shtetet e Bashkuara të Amerikës me kohë dhe mos të insistohej me kryenëci për ta implementuar vendimin e targave, cilin po ashtu heqi dorë kryeministri më vonë, normaliteti do të ruhej, s'do të kishim zgjedhje dhe do të merreshim me çështje tjera shumë të rëndësishme për jetën e përditshme të qytetarëve, jo vetëm veri, por në krejt territorin e Kosovës. Por ka qenë papjekuria totale, keq menaxhimi total i situatës, mbi gjitha keq leximi i situatës nga ana e kryeministit dhe qeverisë që pastaj e ka sjell këtë kombinim. Shikoni edhe nëse ka rënë kurthin
e veprimeve të shtetit sërb, kjo nuk e arsyeton kryeministrin, sepse përgjegjësia e tij është që ta ruaj funksionimin institucional të shtetit të Kosovës, ashtu siç e ka gjetë kur u bë kryeministër, dhe mos ta degradoj, çysh fatkeqësisht e ka degraduar në këtë moment. Tani provesha e fundit nga se vjen operacioni si sukses, sepse kryeministri Kurti tha se arriti që ta fusë në tryezë diskutimin për një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve, që tha se ato dy ditë të famshme që të hënën i komunikata ishte më shkurë dhe se kishte përkushimin për të bisedor për normalizimin dhe kjo të mërkurën ndryshoj. Pra se do të ketë dialog aktiv, dinamik për marveshën finale. Që besoj të gjithë duan, apo jo? Unë mendoj që është shemë krejt pak e rëndësishme, a kanë qenë 100 fjallë, a 200 fjallë në marveshë është me rëndësi që ka thuhet në të. Po para gjithash, nësë po flasim për marveshë. Këtë kjo që aje ka quajtë marveshje, e besoj që më sakt i bie të quhet dakordim, është një komunikat për shtyp, të cilën e ka lëshuar zoti Borrell dhe zyra e tij. Pra s'ka marveshje të shkrume. Degradimi i dialogut është edhe në këtë pikë. Herën e kalume për çështjen e kartelave të identitetit, s'ka pasur marveshje fare, ka qenë një tweet e zotit Lajçak. Edhe zotit Borrell, dhe kjo ka qenë marveshje. Ndërsa tash është një komunikat për shtyp. Dhe aso ju referu zoti Kurti edhe në kuvend, kur patëm diskutim, se kjo është dakordimi. Duhet i dëgjojmë edhe palët tjera, për një gjë e di, dhe pse kjo është evidente tashmë. Insistimi i gjitha palëve ndërkombëtare është që të diskutohet me seriozitet dokumenti që është quajtur franko-gjermane, që tash po i thojmë që Evropian. Është një propozim evropian. Pro, asnjë informacion nuk e kam dëgjuar nga kushdo tjetër që ka pasur ndonjë largim prej atij dokumenti. Përkundrazi, ju e pa që zoti Lajçak erdhi në Beograd dhe në Prishtinë këto dy ditë të kaluara për ta sjellë një version me disa përmirësime, të cilat ende nuk e dim se çfarë janë, por që pikërisht ndërlidhet me insistimin e tyre për ta trajtuar seriozisht propozimin e tyre. A besoni zoti Krasnici që ky version final në fakt është ardhur dje, çuhet version final me komentet final për momentin, me komentet e të dyja palëve, pra, që kanë pasur kohë disa javë për t'i dhënë, që është më i mirë për Kosovën, sepse nësa kam dëgjuar një deklaratë publike tuaj, nuk do të duhet ta pranonte Kosova propozimin franko-gjerman. Unë e konsideroj këtë një draft të ri. Dhe atë që kam thënë për draftin e parë, absolutisht si qëndroj prapa. Ashtu siç ka qenë ai draft, nuk besoj që mund ta nënshkruaj kushdo prej partive politike shqiptare në Kosovë. Sepse është larg prej objektivave shtetërore dhe prej aspiratave tona. Por kjo nuk do të thotë që duhet refuzuar si i tillë, sepse kam besuar dhe besoj që ekziston hapësira dhe mundësia për të angazhuar në këtë proces dhe për të kërkuar e për të arritur realizimin e aspiratave tona shtetërore, të cilat unë me thonë drejtën i kam thonë edhe shumë mënyrë eksplicite dhe konkrete në kuvendin e Kosovës, e që për bindjen time dhe Partisë Demokratike të Kosovës në këtë proces janë pesë. E para që truhet karakteri unitar i shtetit Kosovës, brenda integritetit tonë territorial dhe sovranitetit kushtetus që e kemi. E dyta që të garantohet njohja e Kosovës i shtetit i pavarur sovran nga 5 shtetet mos njohëse të BE-s. E pastaj e treta, kjo realisht do të hapte mundësinë që Kosova të inicioj procesin e antarësimit në NATO, para gjithash përmes partneritetit për paqe. E katërta që të merret statusi i shtetit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, sepse kjo është e domosdosh do të arrijej pas njohjes së 5 shteteve dhe pesta njohja e ndërsjell, sepse në fund fundit njohja e ndërsjell duhet të jetë objektivi themelor dhe kryesor si përfundim i këtij procesi. Ç'është objektivi të gjitha partive politike shqiptare, por në këtë fazë pra kjo njohja e ndërsjell nuk garantohet dhe thonë edhe ndërmjetësuesit pra që Kosova, ka thënë zoti Skobar, duhet ta shfrytëzoj këtë mundësi të nxjerrë më të mirën nga procesi aktualisht. Që do të ishte njohja e pasqyrave, por ky draft, ky që i vjen njeriu nga çfarë keni parë, a flet pra për integritetin territorial, për suverenitetin zoti Krasniqi. A nuk do të duhet të ishte kjo mjaftueshme nëse thuhet se të dyja palët do ta respektojnë suverenitetin dhe integritetin territorial të njëra tjetrës, sepse ku flasim për integritet e suverenitet, flasim për shtet apo jo? Unë nuk jam në një pozicion që të diskutoj detajet e dokumentit me qenë saj së më shdurguar mua. Unë e kam pa pastaj në takimin që kemi pas me kryeministrin, pas letrës që kam drejtu, i shqetësuar nga zhvillimet në veri, në fillim të muajit nëntor. Asa ai ua tregoi plan. Dhe realisht nga leximi
dhe vlerësimi im, ai është një dokument vlerur, që flet për vlera të përtransishme, të cilat bazohen edhe tek kriteret e kartës e organizatës Kombeve Bashkuara, që shumë e rëndësi, por pastaj edhe tek kriteret e konventave caktuara të Këshillit Evropës për veçeverisjen lokale, për çështje të cilat të ndërlidhen me vazhdimin e procesit të dialogut me tutje, e kështu me radhë. Dhe në këtë kuptim po quaj vleror, sepse përmendën vlerat transishme, përmendën sovraniteti, përmendët integriteti territorial, përmendët jo përfaqësimi njëri tjetrit dhe mos interferimi, përmendët po ashtu edhe niveli adekuat i veçeverisjes lokale, që është një emër i ri duket për asociacionin, apo një tokë fjalsh që ka të bëjë me të. Por edhe çërat e tjera, nuk ka një konkretizim të asoj se çka ndodh në fund. Nuk po e them që është një marrëveshje e cila duhet të refuzohet, po e përsëris. Mendoj që duhet të angazhohet dhe të përmirësohet dukshëm në disa pika veçanërisht. Dhe po ashtu të ketë një proces të rëndësishëm të koordinimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet e Bashkimit Evropian për fazën e cila na pret pas një nënshkrimi potencial. Unë nuk jam i sigur që kjo nënshkrim do të ndodhë, sepse kjo është në këtë fazë një pikë pyetje. Qasja aktuale duket sigur e Kosovës, sigur e Serbisë është po, por. Dhe ky por është ndryshe tek ne, ndryshe tek ata. Sidoqoftë kam inkurajuar kryeministrin edhe në takim edhe publikisht që të angazhohet dhe të diskutoj, të jep komentet dhe propozimet e veta për të arritur objektivat tona. Çfarë është pranueshme për Kosovën? Pra, është pranueshme diçka që është short of formal njohje, pra. Nëse flitet për njohje nga, nëse flitet për ulsen e OKB-s, qoftë në mënyrë indirekte, është pranueshme. Ulse OKB-s fatkeqësisht sot nuk është në tavolinë. Ka qenë dikur, sot s'është. Dhe nuk mund të mos i themi gjërat siç janë. Para 4 vitesh, 3 vitesh, 5 vitesh ne kemi diskutuar për një përfundim. Kemi diskutuar për marrëveshje të përgjithshme, do të thotë gjithë përfshirëse. Dhe antarësimi i Kosovës në OKB ka qenë më i lehtë ndoshta edhe se njohja formale e ndërsjellë. Sot kjo nuk është opcion. Për shkak të zhvillimeve gjeopolitike, të luftës në Ukrainë dhe sjelljes së Rusisë në arenën ndërkombëtare. Çfarë opcion? Po që ti thënë gjërat. Sot situata pa njohjen e ndërsjellë do të ishte shumë problematike. Çka do të arrijnim? Çka është maksimumi që mund të arrijë? Duhet njohja ndërsjellë. Nuk mundemi, Kosovës duhet me hek dorë për njohjen ndërsjellë. Kjo është absolute. Nuk mund hiqet dorë nga njohja ndërsjellë si pjesë e marrëveshjes gjithëpërfshirëse, sepse çka do të krijonim është një status quo i ri. Ne sot e kemi një status quo. Do ta krijonim një status quo të ri. Mund të jetë më e mirë se sa kjo. Mund të ketë, siç thatë ju, pa njohjen, njohjen e 5 vendeve, mund të ketë një avancim në këtë fushë apo në atë fushë. Por edhe përvojat që kemi pas të kaluarën me në raport me Serbinë nuk janë shpresdhënëse, sepse mos implementimi marrëveshjeve kryesisht ka qenë nga ana e tyre. Edhe marrëveshjet potencialet që mund të arrim, mund të mos implementohen. Andaj, vetëm njohja e ndërsjellë do të ishte një përmbyllje e vërtet e konfliktit ngrirë që ne fatkeqësisht vazhdojmë ta kemi me Serbinë. Çfarë i kërkohet Kosovës? Çfarë kompromisi mund të bëj? Dhe duhet të bëj? Sa larg mund të shkojë Kosova për të nxjerrë këto 5 njohje antarësimin potencial në NATO? Nuk mund ta them sepse kjo është një kërkesë që bëhet qeverisë. Unë në gjitha kontaktet e mia... Islja kërkon për krajnë opozitës, do është më rëndësi që të ketë një zë, apo jo? Po ju e dini që ne realisht kemi qenë shumë herë dhe... U vendi që voton, edhe marrëshme. Absolutisht, po ne në fakt, edhe gjatë kësoj periude kemi qenë shumë herë dhe të kritikum se nuk jemi duke qenë mjaft të zëshëm kundër qeverisë në raport me dialogën. Po vërtet e kemi bërë pse kemi besuar që qeverisë duhet më dhon hapsinën dhe mundësinë që ta kuptoj vetë kryeministri më pas sa i rëndësishëm është ky proces dhe se nuk ka alternativë më të mirë se sa arritja e marrëveshjes përmes dialogut, duke qenë se në të kaluarën kemi pas role të tjera. Ku ne kemi qenë të angazhuar në dialog ndërsa kryeministri me partinë e tij që sot qeverisë vendin ka qenë jo vetëm kundërshtues, por ka qenë i dhënshëm kundërshtimin e tij me demonstrata, me gaz lotësjellëse me Molotov. Pra, ne kemi pas qasjen tjetër,
sepse duke qenë parti shtet formuese dhe shtet ndërtuese, kemi ditë sa është e rëndësishme që ta kemi një dakordim edhe një farë lloj konsenzusi nacional për pikat kryesore. Dhe ju thatë partohen gjitha partit. Pro, konsenzusi nacional, besoj, për ta thjeshtu, është njoja ndërsjellë. Normalisht që do ta ketë përkrahjen e plot për ta arritur këtë objektiv. Sepse, shikoni në raport me Serbinë, pavarësisht kush është qeveri, unë jam i sigur që gjithë jemi bashkë dhe gjithë duhet jemi bashkë. Asociacioni gjithmonë përmendet, vazhdimisht është një temë që kaq shpesh, kaq shumë kemi diskutuar, askush asnjëherë s'ka një përgjigje finale. Çfarë duhet bërë, si duhet sillet? Zoti Kurti thotë nuk e ndryshoi qendrimin tash 9 vjet. Thotë pse ma keni lënë mua, pse nuk e kanë zbatuar qeveritë para prak. Zoti Escobar, zoti Lajçak, vazhdimisht kërkojnë themelimin e asociacionit është para kusht për arritjen e normalizimit. Në fakt unë nuk besoj që është para kusht. Apo është pjesë e marrëveshjes. Unë mendoj që asociacioni i cili parazitash duhet specifikuar. Marveshja për asociacionin, edhe ajo që është përmend shkurt, në 13-ën, 2013-ën, edhe në 2015-ën, është kogja e sakt që duhet merët mendimi gjukatë shtetuse. Gjukatë shtetuse mendimin e ka dhonë. Thotë që asociacioni duhet të formohet, por me këto kriterë dhe me këto kushte, sepse këto pika rrezikojnë të shkojnë kundër frymës kushtetuse, etj. Etj. Pra, ne një, si shtu të anglisht, një blueprint, një model, të përafërt se si duhet jetë statuti i asociacionit e kemi. Unë besoj që qeveria ka mundur në këtë ndërkohë për të tregu vullnetin e vetë në raport me partner ndërkombëtar, jo me Serbinë, që të iniciojë hartimin e statutit si e sheh ajo mundësinë, si e paramendon Albin Kurti si kryeministri i Kosovës një gjë të tillë. Sepse kjo do të ishte pastaj do të vendoste Kosovën në një pozicion më të favorshëm në raport të bisedimeve. Por çosja jonë, si Parti Demokratike e Kosovës, kërkesa jonë, propozimi jonë, gjatë gjithë kësoj kohë, me vite, por edhe nga koha kur unë e udhëhesh Partinë Demokratike e Kosovës, në çdo takim me krejt ndërkmjetësi ndërkombëtar ka qenë që çosja në arritjen e marrëveshjes duhet të jetë. Nuk jemi pajtuar për asgjë, pa u pajtuar për gjithçka. Sepse kam besu dhe ashtu mendoj që është dëshmu, që është gabim që të merremi me gjëra parciale, sepse kështu kemi krijuar situatë problematike e krizë, tension për dokumente, për energjinë, për tabelat e veturave, e do të krijojmë për gjëra tjera. Andaj, duke pas një dakordzim për gjitha gjërat, dhe nëse për një spajtohesh gjitha binuj, do të ishte shumë më e lehtë që të arrijë dhe marrveshja për njëjën ndërsjellë. Pra, asociacioni, po thoni, duhet të jetë pjesë e një pakuje të përgjithshme të përfshihet në përmirësimin, në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës. Dhe jo vetëm asociacioni, por duhet të diskutojmë edhe për kthimin e pasurive të Kosovës, të aseteve të trashëgimisë kulturore, për të pagjeturit, të zhdukurit me dhunë, për çështjen e energjisë, për gjitha gjërat unë besoj se ka pasur hapësinë diskutohet, të dakordohen marrëveshjet dhe pastaj të arritet marrëveshja finale që hyn fuqi me gjitha së bashku. Kjo do ta lehtësonte procesin. Është bindja ime, tash e kam pa që ka një qasje të rejtë që dëshirohet të shkohet në këtë drejtim, dhe besoj që do tjetë, do duhet të ishte më frytëdhënëse se kësë e so qasje e parcializuar deri tash. A do tjetë viti arshëm vendimtar 2023-ta, kryeministri Kurti përmend marsin, fundin marsin, fillimin e prillit, ndërmjetësit thonë që dhe aty mund të ketë një ideje se qëfar do të thonë, që do duhet më shumë ko. Për të arritur një marveshje, finale parazgjedhash duhet të ketë vërtet vullnet, duhet të ketë besim, duhet të ketë siguri, duhet të ketë përgjegjësi dhe duhet të ketë vendosmëri. Kjo është e para. Pastaj duhet ta vlerësojmë një fakt. Kanë kaluar shumë vite që se kemi pas situatën ndërkombëtare që kemi sot në kuptimin e një koncentrimi dhe koordinimi ndërkombëtar raport me Kosovën dhe me procesin e dialogut. Ju e dini që në të kaluarën kemi pas situata ku ka pasur jo dakordim plot mes shteteve evropiane dhe administratës amerikane, ose jo dakordim plot mes shteteve evropiane ndërmjet vetës. Sot, shihet qartë që ka koordinim jo vetëm SBA-BE, por edhe brenda BE-s, keni dakordimin francez, gjerman, bile edhe britanik që nuk janë më në BE. Unë mendoj që është obligim i një qeverie, sigurisht e përgjeshme, me shfryzu këtë situatë, sepse kjo e lehtëson edhe arritjen, por edhe zbatimin e marrëveshjes. Andaj, këto elemente më japin një shpresë që ka mundësi të arrijet diçka në pjesën e parë të vitit të ardhshëm. Unë jam skeptik për data artificiale tipit shkurt mars, por mendoj që
do të duhej edhe interlokutorët, ndërmjetës ndërkombëtar, edhe palët, edhe qeveria e Kosovës, që të akordohen për një fund, për një lloj afati, që thuhet qoftë mars, nëse janë të zot, qoftë qershor, qoftë shtator, që deri këtu do të arrij marrveshjen. Kjo do të shishte bënoj edhe një përgjegjësi shtesë për secilin që të angazhohet seriozisht në arritjen e marrëveshjes, jo në hartimin e një drafti të ri, sepse ato zakonisht ndodhin procese negociuese her pas here. Tani në zhurmën e madhe të analizave në studio televizive, një versioni asaj që mund të ndodhë në vitin tjetër është pra që asociacioni është vjekuqe për kryeministrin Kurti, për kryetarin e BV-s që nuk e pranon dot. E çon vendin në zgjedhje, rrethon veten potencialisht. Dhe pastaj hapen mundësi të reja, është gasme PDK-ja, a janë zgjedhjet në fakt zgjidhje në këtë vit të rëndësishëm që është 2023. Shikoni, unë mendoj që zoti Kurti edhe ashtu në varë forme është tërheqës qeverisjes. E kam thënë disa herë, kjo nuk duket shumë si qeveria Kurti 2, kjo ma shumë është duke si qeveria Bislimi 1. Zoti Kurti ka udhëtu vetëm këta 11 muaj, ka qenë ma shumë se 3 muaj jashtë vendit. Sot, kër e kemi këtë situatë problematike, është me një simpozium këtë në Vjenë, edhe nuk është në Kosovë. Ka një rezignancë, ka një largim nga qeverisja. Qeverisja është puna parë e kryeministit. Qeverisja në vend, për ekonomi, për energji, për arsim, e çka do tjetër. Dhe nuk është e çuditshme që t'jetë lodhur për qeverisjes. Ama do t'ishte besoj një farë lloj ndëshkimi, një farë lloj tradhtie ndaj atyre njerëzve që kanë qenë numër të jashtëzakonisht mall, që e kanë votu duke i besu, sepse ju ka dhënë premtime të mëdha. Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme për zgjedhje çdo herë. Ne jemi të gatshëm edhe sot sikur të mos zgjedhim. Ne nuk e kemi planifikuar si kemi kërkuar zgjedhjet në veri të Kosovës, por edhe aty kemi qenë të portë që kemi dorëzuar emrat e kandidatëve, edhe që kemi certifikuar. Bile vetëvendosja ka kalu pa fat shtesë për me gjetë kandidatë me certifikuar. Partitë tjera nuk e di a morën. Pa i kemi qenë në zgjedhjet e kaluame, ka pas raste që në Mitrovicën e Veriut kemi pas kandidaturë të përbashkët, partitë politike dhe shoqëria civile bile. Kështu që në këtë kuadër po, ne jemi të gatshëm për zgjedhje. Nuk jam i sigurt që zgjedhjet janë zgjidhje, sepse në fund të fundit, kur e kërkon mandatin, e kërkon për me ofru zgjidhje njerëzve që të kanë besu, dhe ikja nga përfundimi i mandatit do të ishte ikje nga përgjegjësia. Tani, duhet sigur ka një sens pra që për ndërkombëtarët gjithashtu do të ishte më lehtë të punohet me ju, me zotin Aplisiku, edhe vizita në SHPA, nuk di si ndodhi që edhe ju dhe zotin Aplisiku ishit në kohën e Njeci, lider të opozitës atje, u komentoa këto edhe si përgatitje që ju të vini në pushtet pas zotit Kurti. Shikoni, unë du të bëjnë një gjithë qartë, pushtetin Kosovë e japin vetë qytetarët e Kosovës. Nuk e japin ndërkombëtarët, as duhet me kërku të ndërkombëtarët, as duhet me kërku në asnjë adresë tjetër përveç te sovrani. Sepse ata janë njerëzit që jetojnë këtu, ata janë njerëzit që vendosin për këtu, dhe unë mandatin tim për me udhëhequr Kosovën do ta kërkoj të qytetarët e Kosovës kurdo që të mbahen zgjedhjet. Por është e vërtetë që kemi pasur, pak të mund të flas për veten, një vizitë jashtëzakonisht të mirë, të suksesshme, të frytshme. Një vizitë niveleve të shumë të larta, me shumë takime të cilat i vlerësoj, edhe për pritjen që më është bërë personalisht dhe vlerësimet që i ka marrë, por edhe për diskutimet që i kemi bërë qoftë për të ardhmen e Kosovës, por edhe për situatën aktuale. Është e rëndësishme që komunikimi ynë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mos zbehet kurrë. Për Partinë Demokratike të Kosovës ka qenë një prej prioriteteve ndaja gjithmonë. Ne pothuajse tradicionalisht SPAKU nuk na ka kalu një vit pa e bërë një vizitë në Washington dhe në New York me i taku miq tradicional, por dhe me njoft miqtëri dhe më vjen mirë që këtë herë vërtet kam pasur shumë takime të cilat më kanë inkuraju që përkundër sfidave që i kemi, vërtet Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë miq më strategjik që i ka Kosova. Por a është më lehtë për ndërkombëtarët që të punojnë me ju sesa me zotin Kurti të zëm? Shikoni, varet çka nënkuptoni me lehtësi. A jemi ne më të përgjithshëm dhe më përvojë, është padyshim. Qyshin e qeverisje në zotit Kurti ka 2 vite që qeveria ka shku gjysën e mandatit, asnjë dikaster nuk është më mirë se që ka qenë para 2 vitesh. Shikojni ministrat të cilët realisht janë shumica prej tyre, nuk njihen asë në opinionin publik, nuk ka ndonjë zhvillim ekonomik, për kundra zë e kemi 3%, e kemi një pa aftësi të implementimit buxhetit ku gati 800 milion euro vazhdojnë me qenë në rezervë në fundin e qeverisë e fundi vitit veç ka ardhë. Ka do thotë të lashe në kuptimin e bazat ditore, s'ka qeverisje, ka një lloj administrimi. Pra, përsa i përket
përvojës politike, përvojës qeverise. Normalisht që ne jemi shumë më mirë dhe shumë më të aftë se sot që është vetëvendosja dhe kjo është dëshmu dhe është empirike për mendimin tim. Njerëzit kanë mendu ndryshe për ka të edhe i kanë votu Albin Kurtin. Por, zgjedhjet e ardhshme janë rezultate tjera. Pyetja është, zoti Krasniqi, kush i bën më lehtë ballë presionit ndërkombëtar? Sepse ka një deklaratë të famshme të kryeministrit Kurti, që ai nuk e di se si është të përjetoj presionin që vjen nga ambasadat amerikane, nga ambasadat tuaja. Ma merr mendja që ato që ka menduar si presion e ka njoftu nga ofër javën e kaluame në të mërkurën kur e ka kur ju dok marrveshja e mirë, edhe pse gjitha burimet thonë që të hanën e ka pas një propozim shumë më të mirë, që do ta kthente deri diku në normalitetin veri edhe me kthimin e sërve në institucione, por ndoshta njoftimi që ju ka bërë me presionin si që quen ajt mërkurën, ja ka hupe dhe vlerësimin objektiv. Pak e pa drejt njëra që është qas me i konsideru njërë dhe qanë, për të thamë, shtetet bashkumet Amerikës, por edhe shumë shtetet bashkimit Evropian, si kundërshtar. Sepse kur thuti këta bojnë presion, ata janë kundërshtar, kundërshtarit bëjnë presion. Miku të rekomandon, miku të sugjeron, miku të këshillon. Unë besoj që gjithmonë qasja e Amerikanve, e Evropianve, ka qenë këshilluse ndaj Kosovës, ka qenë ndihmuse ndaj Kosovës. Asnjë sukses i popullit tonë nuk ka ndodhur pa vullën e Amerikanëve. Edhe në fazën e luftës, çlirimit, të administrimit ndërkombëtar, besa deri te shpallja e pavarësisë së shtetit ndërtimi jon, edhe rastin GND, edhe gjithçka tjetër, edhe njohje ndërkombëtare bilaterale që kemi marrë antarësimi prej FMN-së e Bankës Botërore tutje, nuk ka ndodhur pa Amerikanë. Andaj është e pa drejt me i konsideru Amerikanë si kundërshtarë që na bojnë presion. Jo, në fakt, Amerikanë na kanë ndihmu dhe unë jam i bindun e tash edhe në vizitën që e kam pas, jam edhe inkurajum që e kanë vullnetin për ta bo matë mirën për Kosovën. Kështu që koordinimi me ta nuk duhet më pas si dopsi. Mos koordinimi me ta duhet më pas si gabim. Dhe po e shenë i rastin e fundit. Si kur të koordinojë zoti Albin Kurti, para një mëtorit, si që ka qenë kërkesa amerikane, por edhe evropiane, që të shtyhej për 10 muaj zbatimi e të angazhoj në arritin e marveshës finale, sot normalitetin veri do të ishte si që ka qenë. A i qka bani, tha jo, une e di ma mirë se jo, edhe du migra me temën. Me thonë kështu taman popullor që. Në fund qka u bani, a prape ka shty që zdijet as për 10 muaj, a për 12, a për sa muaj, pa fat. Dhe nonën tjetër e ka hup normalitetin veri në venit. Nëse mba në zhjetë, që përthoni që besojnë që qytarët e kam parë, që një pjesë vërë kanë nga borë që kam vëtërë zotin Kurti, që rezultatët do tjetë tjetër, që ajë nuk i kam batur përëntimet, që skena politike do të ndryshoj nëse mba në zhjetë shpejt? Skena politike tashmë ka ndryshuar, dhe mendoj që para zhjetë tash ne kemi pas një proces gjëdhor, vetëm disa muj mas procesit që e ka sjellë vetëvendosjen dhe zotin Kurti në pushtet, kanë qenë zgjedhjet lokale, dhe ju e dini që në ato zgjedhje ne kemi fitu si Partia Demokratike e Kosovës numrin më të madh komunave, po ashtu komunat më të mëdha numrin më të madh të asambleistëve. Është e vërtet që ka një dallim mes zgjedhjeve nacionale dhe zgjedhjeve lokale, por nuk është ndonjë dallim jashtëzakonisht i madh. Unë jam i sigurt që qytetarët e Kosovës e kanë dëshmuar tashmë pjekurim politike në brenda sistemit demokratik, duke ndryshu edhe në nivelin lokal, edhe në nivelin qëndror, qeveri pas qeverie. Rotacioni demokratik në Kosovë tashmë është i pjekun, dhe unë besoj që edhe në tarmën do të ndodhë njëjë si që ka ndodhë dhe i tash. Pra ju do t'i fitonit zgjedhjet nëse mban vitit? Absolutisht, qëllimi ju në gjithmonë në zgjedhje do t'jetë për të fituar. Se kemi arritur gjithmonë, por kemi fituar shumë zgjedhjen të kaluarën. Dy ballë zgjedhjeve fundit nuk kanë qenë rezultatet që ne kemi dëshiruar, por ne gjithmonë angazhohemi, punojmë dhe jemi pranë qytetarëve për t'i bindur ata që jemi alternativa më e mirë mund të heqë këtë vend. Këtë pyetje bëj gjithmonë për të gjithë anëtarët e votës, sepse më duhet ai titulli Krasniqi tipika apo të ka ato titullet që thashmë sepse gjeneron shumë komente. Gjeneron shumë komente. Mbas po më nën titullin tani po pyetje, a? Ndonjëherë. Shaka. Natyrisht gjithmonë se zlem parti e pyesim, do të fitoj zgjedhje të ardhshme dhe se s'ka thotë se do të fitoj zoti Krasniqi. Më fal. Po zakonisht i kam fituar dy. Po. PDK-ja edhe dy herat e fundit e ka fituar. Politika s'ka fituar kur në fakt. LDK-ja nuk do të fitojë. Për vitin 2004 besoj që kanë fituar në zgjedhje. S'ka fituar asnjë. 50-50, reformat brenda PDK-s si po shkon ky proces? Faleminderit për pyetjen, se këto i kam pak më me rëndësi realisht se sa
me folë për problemet që shkakton qeveria e Kosovës. Ja zakonisht mirë, unë jam i kënaqur që së fundi këtë javë kam përmbyllë një proces tepër transition për Partinë Demokratike të Kosovës, antarësimin me drejtat plota në Aleancën e Liberalëve dhe Demokratëve të Evropës. Është një njohje e procesit të reformus, një ohje e zhvillimeve pozitive mrena Partisë Demokratike, e modernizimit të funksionimit ton, dhe më vjen mirë që jemi bërë pjesë një prej familjeve më të mëdha pan-europiane politike. Është treta apo jo? Është treta si grupacion, sepse grupi parë është EPP, pastaj janë socialistat, dhe partitë liberale janë partitë të cilat mbledhin parti edhe të qendrës dhe qendrës së djathtë me orientime ideologjike. Ka qenë një proces i cili edhe për neve ka qenë i rëndësishëm, sepse kemi njohur shumë partner, parti politike, takime bilaterale, por edhe takime në kuadër të organizatës ALDE. Për te i kësaj, kam inisu 50-50, që thatë, ka qenë një diskutimi gjatë brenda Partisë Demokratike të Kosovës me kolegët tona, para gjithash, duke pas edhe mbështetjen me konsulencë nga ekspertë ndërkombëtar përmes NDI, dhe kemi ardhur në përfundimin që nuk duhet ketë një organizatë të ndarë për gratë. Ka qenë besimi im gjithmonë që nuk duhet me qenë në tavolina kryesore ku janë vetëm disa grojnë, tavolinë e dytë vetëm për to, por po e them figurativisht, por që tjetë një tavolinë ku marrin pjesë gjithë njërë të barabartë. E di që është ambicioze, e kam pas këtë diskutim, por nuk besoj që është e pamundshme. Është dukur ambicioze, të nëzëm kuota në vitin 2019 dhe para me 30%, por sëtë është pa diskutueshme, sepse sot kemi arritur që të kemi më shumë se aq kolege deputete në kuvend, dhe më mendoj që nëse duhet këtë kuot nesër duhet jetë 50-50. Pse, sepse do të jep me kalimin e kohës edhe ajo efektin e vetë, dhe unë besoj që deri në vitin 2025 Partinë Demokratike të Kosovës ne do të arrijmë këtë, sepse ky është edhe synimi im. Në anën tjetër, qysh nga zgjedhjet, kur do që t'i mbajmë herës arshme, ne do t'kemi në pozicionet udhëhecse barazi gjinore në kuptimin e pozicioneve kryetar, sekretar, e kështu tutje. E kemi një afat, në fakt, për t'i mbajtur zgjedhjet, është djenë vitin 2023 në sratë? Së të vini në mes të mandatit e kemi marë? Po, unë kam kërku që ta kemi vetëm pjesën e mbetur të mandatit në mënyrë që t'ket një proces tri, edhe për arsye që kjo strukturë e cila ka bërë një punë të jashtëzakonshme Partisë Demokratike të Kosovës e dal nga kuvendi viti 2019, vërtet ka pas tri palë zgjedhje, dy palë zgjedhje nacionale, një palë zgjedhje lokale dhe e meriton që të ketë një frymëzim të ri, që të ketë një freskim të ri. Në anën tjetër kemi një proces zgjedhor tek struktura e rinisë. Për mua është shumë e rëndësishme sepse unë vetë kam qenë kryetari i Rinisë Demokratike në vitet 2006-2012. Andaj kemi e riorganizu, e kemi transformu në një formë këtë proces, duke bërë komplet digital, pa interferime nga organet ekzistuese, me qëllimin e mirë që të ketë një organizim të vërtet, një barazi në pjesëmarrje, në garë të hapën për gjithë. Jam gëzu shumë me thonë drejtën për interesimin e trive, sepse arsyet e involvimit të rive në politikë sot dalojnë prej atyre që i kam pasun kër kam hy në vitin 2004 për shembull, dhe ka një lloj qasje ndryshe të këta prej asoj që kemi pas atëherë, duhet jetë telefoni, duhet jetë digitale, duhet jetë shumë moderne. Deri në datën 10 është afati i regjistrimit anën Bankë Kosovës të trive që i plotësojnë kriteret statutare, e pastaj do të ketë një proces që besoj do të kulmoj me 27 janar kur do të zgjedhet edhe struktura e re. Në anën tjetër ka pasur një proces riorganizimi në disa prej degëve, të cilat në zgjedhjet e fundit nuk kanë pasur rezultat të kënaqshëm, kanë pasur probleme në funksionim. Jam i kënaqur me këtë proces që ka rrjedh, dhe të gjitha këto vërtet më inkurajojnë për fazën e ardhshme që na pret si Partia Demokratike. Kur i takoni njerëz të kërkoshin këta të ri, zoti Krasniqi, ajo kërkohet llogari për qeverisën 12 vjeçare të PTK-s ose për atë 20 vjeçaren e famshëm të cilën vendosja partia në pushtet aktualisht e përmend vazhdimisht duke akuzuar të gjitha partive të tjera që e keni shkatëruar Kosovën. Ajo që më bën mua përshtypje është që militantët vetëvendosjes tash po flasin për 23 vjet. Kan harruar që këto 3 vjet na jemi në opozitë. Po interesant do thotë është kur ndodh kjo lloj indoktrinimi, që 20 që bëhë 22, tash është bëhë 23, nështë ka me qenë pafundësisht, të pavarësisht kur bim për pushtetit dhe sa rrim pushtet. Si do të shohë, shikani, ne jemi krenor
për punë të mëdha që kemi bërë për vendin tonë. Partia Demokratike e Kosovës ka qenë gjithmonë aty ku është vendos për Kosovën dhe gjitha punët e mira në një formë se tjetër e kam vullën në PDK-s. Jo vetëm të PDK-s, por edhe të PDK-s. Në disa raste vetëm të PDK-s. Andaj, 12 vjetë në s'kemi qenë pushtet. Unë kam dhe besoj që është e drejtë që të ndahet vitit 2008, fund 2014, kur ka qenë vërtet qeveria u heqën nga Partia Demokratike të Kosovës, dhe pjesa tjetër kur ne 2015, 2019, kur ne kemi qenë pjesë e koalicioneve. Unë kam përjetu vetë dallimin. Kam qenë ministër në qeverinë Thaçi 2 dhe kam qenë ministër në qeverinë Mustafa. Ruaj respekt edhe për Zotin Mustafa pa dyshim dhe për korrekcim politike të ti, por që dalën situata kur e udhëhec qeverin kryetari partisë, të ndërë në kuptimin edhe të aftësis për të zbatu me kohë dhe shpejt projektet dhe politika cilat i caktan. Dhe për këto vite unë besoj që mund flitës shumë për të arriturat tona, për transformimin që ka ndodhë Kosovës. Për gabimet? Mundo njerë për thëmë, për pa dyshim edhe për gabimet. Por gabimet janë shumë fish më të vogla se sot arriturat. Mundo njerë kur përdoj në keni shkatru këto në zvjetë, thëmë është e vërtet, i kemi shkatru rrugët e vjetra, i kemi marru autostradat e reja. I kemi shkatru kontenjerat, i kemi ndërtu shkollat e reja. Është vërtet që i kemi shkatru të kalumen cilën a kalon Jugoslavia për me ndërtu Kosovën të cilën sot e kemi. E normalisht që kur punën rrugës ka edhe shkarje ka edhe na probleme të cilat duhet me u evidentu, duhet me u thonë, për nuk munden me qenë më të noja se sot të arriturat të cilat shihën, preken dhe ndikojnë jetën e qytetarëve çdo ditë. Do të ishte mirë që, vetëm edhe këtë po e them, do të ishte mirë që kësot këtë qeverit kishte guximin që ka pas PDK-ja me arrit pagat qytetarëve. Do të ishte mirë që në kohën e inflacionit enorm të paktën të guxonte qeveria për atë rreth 30% inflacionin që ka qenë të këto mirat bazike me rrit pagat, me rrit ndihmat sociale, me rrit pensionet. Ndihmat sociale ka dhënë vazhdimisht në fakt, pak. Po nuk euro, po kjo është një çësje e lëmoshës, kjo është një çësje e vitrave, kjo është një çësje e cila nuk e ka ndihmuar qëndrueshmërinë e shtetarëve. Asgjë se ka pengu kryeministën Kurti me rrit pagat në fillim të vitit, edhe me prit, me sjell siç është nesër në diskutim, pas nesër ligji për pagat, edhe me pas një trajtim dinitos. Ne kemi bo, kemi pas kritika. Ju e thatë, po ndërlidhe me atë çështjen e presionit. Sa presionin e kemi pas ne prej krejt botës. Jo vetëm FMN-ja kanë qenë të parë, po krejt bota, krejt shtetet mike, kanë thonë mos i rritni rrogat. Sidomos herën e dytë kur i kemi rrit. Mos i rritni rrogat, na kanë pasluar ndikon thoshin hajt 9% rritni. Por qëndrueshmëria dhe vendosmëria atëherë kryeministit Thaçi dhe qeverisë tonë ka qenë që pavarësisht konsekvencave ne duhet me bëu këto për qytetarët. Na kanë janë pasi edhe unë janë i vjet, duan zanën, një vjet kemi pas, jemi përjashtu për programit marrëveshje standby. Mas një vjetë e kemi arrit me i bindë që ka qenë vendimi drejtës që nuk e ka dëmtu ekonomin për kundra se ka ndihmu. E fundit që duhet që përse është për gjukatën special, kënë qenë se fundi shkoni po, nësaj ku paskoj, bashkë dhe të tjerën të artë të vëtëkës, për të parë e shkrerët e UQK-s, a të është për shqypja nga takimet që keni, a pritet e një të interesuar për që të njësë më shpejt gjukimi, ka pasur ankesa për mënyrën se si gjukatën special, në fakt po funksiona. Është emocionu se çdo vizit që e bëjnë Hagë, pa dyshim, kam shku disa herë, kam takuar presidentin Thaçi, kryetarin Veseli, kryetarin Krasniqi, deputetin Selimi, kam taku zotin Haradinaj, Gucati e tjerë, sepse e ndjej edhe si një obligim, e thonë drejtën, po para gjitha si nevoj personale, sidomos me zotin Thaçi dhe Veseli, me cilët ne për tej punës kemi kriju edhe miqësi gjatë viteve. Janë jashtëzakonisht mirë në kuptimin fizik, në kuptimin shpirtëror, në kuptimin e fokusit që kanë me rastin e tyre. Besoj që është e domosdoshme që procesi të filloj sa më shpejt, janë kalu 2 vjet duke mbajtur, pa fillu një proces. Është realisht problematike një arsyetimi për mbajtjen ka gjatë. Sa më herë që të fillon procesi, do të përfundoj ma shpejt, kjo është edhe pritja, andaj vërtet do duhet që mos ketë vonesa. Zhvillimet atje janë të pamvarëna prej nesh, unë e kam thënë edhe diku tjetër dhe po e përsëris, kjo gjykatë
Nuk është e njëjtë me ato si që kemi paramendu në momentin kër është themelu e kër është votu, sepse sot nuk ka një mbikëqyrje reale ndaj saj, asë një institucion i Kosovës nuk ka një rol mbikëqyrës, një mundësi për të pa dhe për të pyte çka po ndodhë dhe pse s'po ndodhë ose pse po ndodhë, andaj konsideroj që edhe rritja e interesimit, edhe e transparencës, edhe e kërkesës për përgjegjësi është shumë e rëndësishme, sepse po flasim jo vetëm për individ, po po flasim për njerëz të cilët e kanë bërë një bartë jashtëzakonisht të madhe historike prej kohës themelimit të UÇK-së deri në çlirimin e vendit tonë. Falënderoj shumë për intervistën në Prime Time. Faleminderit juve. Faleminderit. Do të kthehemi pas pak me rubrikat e Ravazhonit Centrali me Prime Time.